Rolin e Albin Kurtit, cili e kish lujt ma s'miri? Pa i. Dibran, a të kish shku ty, ma ca Dibran? Ai tash, mu më kish shku bre, po ai tash po rruhet, po bëhet akëll, dhe unë e mjekrën nuk e kisha hjek, a di që tu e shumë hos pak, a din kundërshtim, se për ndryshe e kisha lujt, valla, veç e kisha qitë gjyksa pak. E kuj po thu? Pak për para, Setrës ja kisha përthëku i pullë që Bëria Makbulja se unë jam pa mjekër. Atë kishëm qitë shortë, cilës na kish ro. A më në njona me? A? Cilës na kish ro shortë. Pa, po qesë mi sonte së s'pi bje. Po, po, s'prish punë. Po, a mune me pas për shembull naj? Po, ne provojmë. Hajde, për shembull. Çka është e mundur me provu? Për naj, naj, thjesht, për shembull naj fjalim të Albin Kurtit. Po, dhe se është kryeministri i vendit. Makbule? Po. A di naj fjalim ti me sonte me thonë? Jo, me thonë drejtën në politike nuk e përcjelli hiç. Po naj imitim po, që di me bo për shembull? Mirë, po kur me e për produksioni rolin, e marr tekstin, e pregaditi, provoj me hi n'karakter, në farë mënyre, sjelli diçka pri, e përcjelli personazhin direkt në një paraqitje tina, marr diçka në element për tina dhe Për shembull, cilën element e kishe marrë për Albinit? Jo, hiç s'e di si përcjelli. Ti Baria, e përcjella e shë? Hiç? Jo, jam e zhgënjyme prej politikës drejt me thonë, kështu që ma mirë Unë të kthejmë botës të artit. Po? Vetëm punë që e bëj? Arti. Në televizor. Ho, një e mare? Jo, po, që të ka mirë? Jo, valla që të s'ja qëlloj hiç. Dialogu me mediat. U kry. Po, e vërtet, e për naj, naj, naj diçka që i kishe, për Albin Kurtin që i kishe imitua, kjo, a di naj, naj sen? Jo, nuk di, se s'jam nalë ata që me imituar Albinin, po... Thë në përbu se kisha po qeveri. Unë nuk e kam moshën me imitu atë, se e kisha imitu, po s'e kam moshën, nuk përputhem. Me ka përputhesh ti? Po, unë me plak, me një plak. Për shembull një plak, i kem pas dy pleq para lufte. Kur vike ora me kqyrë lajmet, i rrahshin lep ty rrehet, me çu në shpi, se lajmet, se me bon vaki, me na hup lajmet, pa kqyrë në televizor, jet Kosova pa bërë republik. E shka që t'i hapshin sytë atë, a njeve? Shka mërë a njeve? A njeve shka tha për ne? Ku mërë po ty be e përmeni Kosovën, veç Amerikën. O budall, po Amerika ku të përmenet në jem qaty. Bravo, e vërtet, ja pas ka qëllu. A ja upmi, a ja upmi fjalën pak kongës. Fitim Gashi sonte me që është edhe aktor ka ardhë. Pjesë jona o aktor, pjesë jona. Po. Në rrugë të jetës. Po. Skena për Fitimin, hajde Fitim. Atëherë kjo kongë shkon për gurbetën. Adi mes. O sikur sot e maj men mirë O atë natë vene shumë të nxehtë Patën ardhë shumë mysafir Wah me m'përcjell Wah me m'përcjell Për gyrbet Oda mbush me mysafir Wah me m'përcjell Wah me m'përcjell Për gyrbet.